ti dole jashtë, ti dole jashtë dhe kishte mundësinë ta shihe. Unë në momentin ku do më lër të flas një moment, po jo, e kuptoj. Do më lër të flas, ta shpjegoj unë dhe atëherë më jep detyrë opinionin tënd. Në momentin jo, unë jam shumë e qetë. Në momentin që unë kam dalë dhe në momentin që po tani se s'ka ç'a të thot, në momentin që unë kam ka dalë Kiara e kam kapur dhe i kam thënë. I kam thënë 2-3 këshilla që të qetësoj dhe i kam thënë në lidhje me mua, qetësoje veten dhe më merr në telefon ku do të duash. Po, shumë mirë. Unë do të disa të më fal. Po pra, me Evi sa dalë unë. Shumë mirë, pas pikërisht dhe unë pikërisht, sepse unë të kuptova, të thash në për sa i përket. Unë kuptova në telefon. Nuk mundova fare ta sqaroj. Edhe dhe një intervista për mua. Në momentin që unë kam pyetur për ty, unë nuk kam dhënë absolutisht asnjë gjë, sepse nuk doja që kjo situatë të flasë. Tashi që u hapsite, shumë e shëmtuar. Po e mbajmë gojën mbyllur. Pra, është njerëzit e drejtë përfundimisht gjithmonë i bien dhe përfundojnë në një situatë që e kuptoj, pra, ke shumë të drejtë. Tani problemi i gjithë kësaj qëndron se unë, para se ne të futesh në siç e thash, pavarësisht se nuk më mori në telefon, ato ditë unë prita që ajo të qetësohet. Nuk është çështja e parë në momentin që del njëri kaq i ngarkuar. 90 ditë këtu brenda nuk jam unë, krye fjala, as nuk jam mendimi i saj i parë. Dhe unë i thash, vetëm shife dhe në rastin se do të flasim, më merr ti kur të duash. Po më lejo ta pyes ta Kiarën si unë di atë kur e pa, se Kiara ndryshe le të themi nga Luizi, ose kur ishte brenda shtëpis, tani besoj e ka parë të gjithë videon. Jo, pikërisht, nuk kam dashur e pa në që të shkoj të shoh gjithë. Po, atër nuk është vaj im, atër nuk është vaj im.